Dasma shqiptare 2017 paraqet historinë personale të një zonje e cila kërkon këshilla nga ju. Nëse nuk doni të ndëgjoni zërin, uleni volumin dhe ndiqni historinë vetëm nga shkrimi. Përshëndetje. Në qoftë se ka mundësi, ta postoni tregimin tim sa më shpejt. Jam një vajzë nga Kosova. Desha pak të tregoj për jetën time. Kam shumë nevojë që të shprehem. Unë jam një vajzë 23 vjeçare. Dhe desha të them që nuk kam fat në dashuri. Gjithmonë më ndodh e njëjta gjë. Gjithmonë lëndohem, por nuk e di pse. Nga pamja jam një vajzë e bukur, shqyrë Zotit. Zoti më ka dhënë bukuri dhe të gjithat e tjerat. Jam tepër shumë e sinqert dhe me zemër shumë të mirë. Jam e ndjeshme, por kam pasur lidhje dhe të gjitha me kanë dështu. Qysh në moshën 16 apo 17 vjeçare, e kam dashuruar shumë një djalë. Dy vite kam kaluar me te. Dhe ma në fund me la pas një arsye. U mërzita shumë deri sa kalova nga ajo situatë. Isha shumë e lënduar. Me nëzi që erdhen e vete, por pasi që u stabilizova shqyrë prej Zotit, thash me vete do filloj një lidhje të re. Kisha shumë oferta, por kisha një ofertë nga një shoqe e imja. Ajo me njoftoj me një djalë, dhe mua me pëlqeu shumë. Të them të drejten, unë shumë shpejt dashurohem, prandaj dhe lëndohem pastaj. Pasi që hyra në lidhje, në fillim, ishim shumë mirë. Me thëriste gjatë gjithë kohës në telefon dhe bisedonim non-stop. Gjithë kohën me fliste me fjalë të mira. Deri sa erdhë koha të takoheshim. U takuam live, u puthem, a e beri që e finë ti, dhe kur u ktheva në shtepi, me beri blok.
dhe pastaj e pash ku e kishte interesin, që vetëm të dilte një herë. Përsëri u lëndova. Ndërsa herën tjetër, prap një kushëri, me propozoi një djalë. Dhe pasi që isha vetëm, thash, do e provoj. Por ishte vështirë një herë, sa të hysh në ato punë. Se pastaj po u mësoj ke njerëmi. Dhe nuk me vinë të vështirë që të dilja dhe të provoja një ashtë të ndryshëm. E provova dhe ai bëri të njëjtën gjë. Në telefon me fliste sikur se me donë sa gjithë bota. Dërsa kur dolem të takoheshim, unë prap ju jepa dhe këti. Dhe ai me bëri blok. Nuk e di përse ndodhë kjo punë. Kam provu edhe lidhjet e tjera dhe të gjitha me kanë dështuar po në të njëjtën mënyrë. Gjithmonë me ndodhë e njëjta dhe lëndohem shumë herë. Nuk e di përse kam fatin kështu, sa si mendoj gjërat e ndryshme. Nuk mundem në asnjë mënyrë të gjej fatin e jetës. Edhe unë kam dëshirë të martohem dhe të krijoj familje. Dhe sidomos dëshira ime më e madhe është që të bëhem nën të paktën një herë në jetë. Por nuk ndodhë, nuk e di përse kam vështirë që të fejohem apo të martohem. Nuk e di përse. Shoh shumë vajzat e tjera që janë shumë më të dobta se unë dhe i shoh të martohen. Të tjerat martohen, krijojnë familje, ndërsa unë krejti kam dhe s'me ndodhë mua. Edhe pse shumë dëshirë kam dhe unë që të martohem dhe sidomos që të bëhem nënë. Nuk isha dashur asgjë tjetër prej Zotit. Pasi që çdo nat lutem dhe nuk i humbi shpresat. Por sidoqoftë nuk më ndodh dhe nuk më plotësohet dëshira dhe të gjitha lidhjet që kam pasur dhe që vazhdoj të kem, dështoj. Unë ende jam në kërkim të fatit, por s'mund t'a gjej. Për fund, ju përshëndes të gjithve, që ndatë kohë të lexoni historinë time. Do ju kisha lutur ndonjë këshill, qoftë dhe ofendim. Dhe nëse dëshironi që çdo vajzë të bëhet nën një ditë, bëjini video në like.
Faleminderit që gjetët kohën ta lexonit.